ishim përfunduar në rast se nuk do të kishte dalë gjeologjia problematike në tunelin e Murrizit. E shpjegoi Belinda, po e shpjegoi për ditë, ku vazhdon puna, por ecet 1 metër në ditë. Në tunelin e Llogaras 25 metra në ditë. Sepse ka dalë problem, na kanë marrë mësysh shkurt muhabeti. Na kanë marrë mësysh. S'kan lënë magji pa na bë. Po në fund fare, ai tuneli do hapet, dhe ndërkohë që hapet tuneli, ne do fillojmë lidhjen e Peshkopis me Maqellarën, që mos një gjojmë lafe nga dibranën këtu, të bulevardit. Që dhe amma, se këshu, si shton për ujnë me presion. Amma se s'ka ardhë rrugë arbi tu, po sërdi këtu këshpia ime nuk është bo. Maqellara ajo është nivel tjetër. Këshu që ne do t'a sjellim, do a lidhim me Peshkopin, këshu që nga kafja në qëndër Tiranës, Kea Streeti, do shkohet me rrugë në arbi. Kur ka marrë unë këtu, vetëm hoteli Astridit ishte këtu. Unë, sa isha bukretari për socialistë, është një Astrid atje më thanë, mu është Ioni, ky nuk dihet i kujtë është, po unë di, i imi është njërë, kjo nuk diskutohet. Ju tjerët, shifë një boni se me këshkë. Shkoj ka Astrid. Dhe i kam thënë, më thoshtë e mu, jetë në shpitar, më thoshtë e mu nuk ble, mu se hapë këtë mobet, unë do ikë dhe ashes fare hotelin, mos ta maj këtë tu të do bëjmë rrugnarbi, do bëjmë rrugnarbi. I thaj Astrid, hotelin, fillo ato që ke fitu, investoj këtu, sepse rruga arbri do bëhet. Dhe Dibra do të bëhet kopshti i gjelbër i Tiranës, dhe në Dibër do të jetë një nga pikat me numrin më të madh turistëve në Shqipëri, po ju them prapë sot. 26.000 turistë, 26.000, dherë tani, këtë vit. A e keni imaginuit, vini 26.000 të lynë menë që të nisen në ato rrugët atje që vishe edhe duhet numëroshe brinjët a i kishe të gjitha kur arrije këtu? 26.000. Po ju them që mos u çuditni fare që do të bëhet 260.000 turistë këtu, në qarkun e Dibrës. Sepse rruga i sjell më shpejt. Dibranët e Tiranës pak nga pak, do t'a kuptojnë që ato 5 lek kursime nuk ka nevoj me investu, me ble apartament në Tiranë. Këtu është ardhmja, edhe atyre që dun me qenë edhe Tironësa, edhe dun të kenë i shpi me ajer të pastër në mes të gjelbrimeve. Tjetra, shifni që farë ndodhë me agroturizmat, dhe do të shtohen vimësisht, sepse natyra është magjike. Rrugën e Lurës, që asë nuk e bëjë, që kur thosha unë rruga e Lurës, thoshin bo, 2 metra me folë këshu, s'ka kuptim. Rruga e Lurës po ndërtohet. Do të shkoj Peshkopia në Lurë për 20 minuta. Llogaritën i tani, kur të vish e të kesh edhe Lurën, të kesh edhe Peshkopin, po të kesh edhe Matin nga ana tjetër, Burelin që po transformohet, dhe gjithë këto bukuri bashkë me parkun e madh që ne tashti po punojmë të japim një status të veçantë parkut. Ligjat kemi